Atmosfera e konflikteve ndër etnike dhe ndër fetare në Ulqin asnjëherë nuk ka eskaluar, por kjo nuk do të thotë që nuk ekzistojnë elemente të cilët për arsye të ndryshme tentojnë të provokojnë reagime. Ditën e djeshme pranë hotelit Albatros ishte ngjyrosur flamuri i dikurshëm i malit të zi, në kohët kur ishte pjesë e përbërjeve të ndryshme shtetërore dhe jo i pavarur. Kjo nuk është diçka për të kushtuar vëmendje të madhe, por tregon se atmosfera tensionuar për shkak të ligjit për lirit fetare nuk po e nashkalon as Ulqinin. Pamjet e ngjyrosjes së flamurit u shfaqën në faqen e Facebook të Kishës Ortodokse Serbe në Ulqin, dhe për këtë reaguan edhe shërbimet komunale. Shefi policisë komunale të Ulqinit, Milazim Mustafa, nuk u prononcua direkt para kamerave, por konfirmoi se janë njoftuar me ngjarjen dhe kanë ndërmarr hapat e duhur për të menjanuar këtë akt, i cili nga disa mund të cilësohet si provokim. Se flamurit rëngjyrësh është fshirë vërtetojnë edhe pamje që siguroi televizioni të UTA nga vendi i ngjarjes. Protestet kundër ligjit për liritë fetare pritet të vazhdojnë edhe në të ardhmen, edhe pse dialogu në mes qeverisë dhe kishës ka gjasa të fillojë në ditët në vijim. A do të sillen këto bisedime daljen nga situata tanishme është vështirë të parashikohet, por tensionimi më tejshëm i gjendjes nuk mund të jetë në interes të askujt.